Përket planit tonë për qeverisjen 4 vjeçare, domosdoshmërisht do të jetë komuna Suarekës. Ne me vizionin tonë Suarekën ne shohim të zhvilluar, ku do të kthejmë në qendër kryesore të rajonit për ekonomi, arsim dhe kulturë. Shtyllat kryesore që i kemi arsim, shërbime të mira dhe një ekonomi të zhvilluar. Brenda shtyllës së arsimit do të fillojmë me mësimin ndërditor, ndërtimin e një shkolle të re të shtatmarsit, përfundimin e punimeve në 2 shkolla tjera në Samadraç dhe në Vraniç. Pajisje me kabinete për IT, kabinete të kimisë dhe të shkencave natyrore, tabela të mençura, po ashtu në rini sport do të themelojmë teatrin e qytetit, rifunksionalizimin e muzeut, do të subvencionojmë klubet sportive, aktivitetet rinore, do të ndërtojmë palestrën dhe pishinën me standarde olimpike. Gjithashtu të shërbimet publike janë sa më të qasme, efikase, të barabarta për secilin, ku brenda kësaj shtylle kemi grupuar shumë tema në shëndetësi për shkak, ku do të ndërtojmë një QKMF të re Recep Kuçi, e cila ka më funksionalizu, po ashtu do të funksionalizojmë gjitha ambulancat në për rajon që janë dhe një ambulant të re në fshatin Nishër. Në administrat kemi ndërtu një objekt komunal të ri me hapësirat përshtatshme për shërbime sa më funksionale, që qytetarët të ndihen mirë, ku do të kenë edhe zyrën një shërbimin one stop shop që të kryejnë shërbimet me një zyrë. Faktikisht këtë drejtim ka disa përparime, por ne do të avancojmë këtë strukturë. Në infrastrukturë do të investojmë në ujësjellës, rrugë, ndriçim, kanalizime, në fshatra, por edhe në qytet. Po ashtu në mjedis do të sigurojmë një menaxhim profesional të mbeturinëve, ndarje në burim, do t'i ndajmë ato furnizime kontonjer, mirëmbajtje të hapësirave publike e tjera. Në emergjenca do t'i krijojmë një sistem të mirë për qasje ndaj emergjencave, sidomos do t'i ndajmë edhe në regione, në 4 regione. Ashtu në ekonomi do të krijojmë fondin për zhvillim, për krahje të start-up dhe mikrobizneseve dhe zonat ekonomike që janë bazë e zhvillimit. Zoti Muharremaj, me çfarë plan programe e synoni edhe një mandat tjetër në Suarek? Përshëndetje për gjithë qytetarët e komunës Suarekës, një ashtu të Kosovës, faleminderit për ftesë, shpej rastin me falendëru dhe kolegët që janë kandidat për deputet. Kuptohet që garojmë disa projekte të reja, disa projekte që kanë fillu, duhet të përfundohen. Është një program që vazhdimisht të lidhur me qytetarin, domethënë kuptohet pasi që 4 vitet e fundit ka pas ndryshimin në qytetin e Suarekës, në komunën e Suarekës, kështu që e kemi paraportë që të vazhdojmë edhe një mandat të përfundojmë projektet që kanë met dhe që kena pas planifikuar në mikry. Kuptohet projekti i parë do të jetë stacioni autobusave, diku me 400 parkingje në komunën e Suarekës, që ka nevojë qyteti ta ketë edhe një transport urban, që të vendohem që spaku të kemi rrethullimin, jashtu ta kemi edhe një bus të bajmë pensionerët prej qytetit deri te tregu javor që është ndërtuar diku parafërsisht 500 metra larg qytetit. Do ta kemi edhe një pishinë gjysmë olimpike pasi që është rrit standardi i komunës Suarekës dhe kanë nevojë që nxënësat e komunës Suarekës ta mësojnë notin, kështu që do të jetë një pishinë, do të organizohen për gjitha shkollat të komunës Suarekës, për shkolla fillore të bartë, nxënësat me autobus do të çohen të mësohet noti. Ne ashtu do ta kemi edhe një qendër kryesore të mjekësisë familjare, dhe pse kemi ndërtuar 4 qendra të mjekësisë familjare në pjesë më të mëdha fshatet më të mëdha, po ka nevojë edhe për një qendër më të mirë në komunën Suarekës, të kemi shërbime më të mira. Do ta kemi edhe një shkollë 7 marsit që është rrit në zonën e Suarekës, do të jetë me trotë 6 paralele, kuptohet me gjitha pajisjet dhe kabinetet me standarde evropiane. Do ta kemi një objekt të ri të zjarrfiksave që kanë nevojë, se zjarrfiksat janë për mua fuqia parë që merr pjesë edhe në fatkeqësitë, domethënë në komunikacion, në zjarre dhe në ujë, në vështrime çdo ku ka nevojë. Ne ashtu do ta kemi një objekt të ri të Ekotherandës, është një kompani që e kemi ndërtuar dhe kemi startuar, është një kompani e vogël, po pretendojmë të jetë një kompani e madhe, kështu që të ketë punësime të reja, të merr mirëmbajtjen komplet të hapësirave xhelbruse, jo vetëm në qytet, edhe në përfshatra, të merr përsipër edhe mirëmbajtjen e banesave në qytet. Një ashtu do të ketë edhe një shërbim të ri, geriatrik, që kanë nevojë, kanë me njerëz të moshuar në për familje, që të shkojmë të kontrollojmë, të kemi vizita sistematike të tyre, ta kemi qerën e 10 në qytet, qerën e 11 në Blac, duhet ta kemi edhe, jo, kemi vetëm po fillojmë një fshat turistik me 150 hektar, do ta kemi një stadium të ri dhe ta bëjmë fizibilitetin e ngrohtë qytetit të Suarekës. Faleminderit shumë. Zoti Berisha, plan programi juaj dhe i PDK-s për Suarekën. Përshëndetje, mirëmbrëma për gjithë. Më duket që në fillim ju referove
rezultatit të zgjedhjeve parlamentare, më duket që fillove prej Jo prej listës, sipas flet votimit që është, domethënë me listë. Aktualisht në faqen e Aktualisht, domethënë 105 është vetëvendosja, 113 DK, 174 është majoranca dhe ju jeni 191 me numër. Jo, është flet votimi zyrtar, cili ju referova flet votimi zyrtar. Faleminderit. Unë dhe Partia Demokratike e Kosovës kemi ndërtuar një vizion të qartë për të ardhmen e komunës sonë, një Suarek moderne, zhvillimore dhe të drejtë për çdo qytetar. Pra, gjithashtu kemi platformën tonë qeverisë, një plan të qartë dhe të përgjithshëm që bazohet në 5 shtylla kryesore: arsim, shëndetësi, bujqësi, turizëm dhe zhvillim ekonomik. Shtylla parë është arsimi, do të ndërtojmë shkolla të reja, kushte më të mira për nxënësit dhe mësimdhënësit, digitalizimin e mësimit dhe programe që përgatisin të rinjët për tregun e punës. Pra, arsimi është një garanci për të ardhmen e ndritshme të komunës sonë. Shtylla dytë është shëndetësia, qytetarët tanë meritojnë shërbime cilësore, afër dhe me dignitet. Do të modernizojmë qendrën kryesore të mjekësisë familjare, do të rrisim kapacitetet e ambulantave në fshatra dhe do të investojmë në pajisje personale shëndetësore që askush mos të mbetet pa kujdes shëndetësor. Shtylla tretë është bujqësia. Suareka është zemra e prodhimit bujqësor. Ne do të mbështesim fermerët me subvencione reale, qendra për grumbullimin dhe përpunim, si dhe qasje me të lehtë në treg. Bujqësia do të jetë motor i zhvillimit ton lokal. Shtylla katërt është turizmi, me natyrën e bukur, verarit dhe traditën e pasur. Suareka ka potencial turistik unik. Ne do të zhvillojmë infrastrukturën turistike, do të promovojmë kulturën dhe sportin, duke bërë Suarekën destinacion për vizitor vendor dhe ndërkombëtar. Shtylla 5 është zhvillimi